إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون فلندريمت يتاكوين فتم الله جل جلاله Gjithmonë atë falenderojmë dhe prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi Allahut madhëruar të na mbrojë nga të këqijat e vetveteve tona, si dhe nga përfundimet jo të mira të punëve tona. Atë që Allahu xhalla xhelaluhu e udhëzon rrugën e drejtë, askush nuk mund ta devijojë prej saj, dhe ai që me vetdijen e tij largohet dhe e humb rrugën e drejtë, atë askush nuk mund ta rikthejë dhe ta udhëzojë përveç Allahut xhalla xhelaluhu. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka të adhuruar tjetër me merit përveç Allahu xhalla xhelaluhu, i cili është i vetëm pa shok, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alejhi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, është i dashuri dhe i zgjedhur i tij, të cilin e dërgoi me fen islame, me këtë fe madhështore që ajo të triumfojë mbi të gjitha besimet dhe bestytnit jo të vërteta, edhe në qoftë se nuk kënaqen jo besimtarët. Allahu Jalla Jalaluhu në Kur'anin famlar thot: Ja ejuha nasu taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a wattaqu Allah alladhi tasa'aluna bihi wal arham inna Allah kana alaykum raqiba. O ju njerëz, kjeni frikë Zotin tuaj, atë që ju krijoi nga një palë vetme, prej së cilës krijoi edhe bashkëshorten e tij, dhe prej të dyve krijoi shumë pasardhës të tyre, burra dhe gra. Ndaj kjeni frikë Allahun e madhëruar me emrin, pra kjeni frikë Allahun e madhërishëm ashtu si që takon pushtetit të tij dhe madhështisë të tij, dhe mundohoni të qëndroni mirë me marrëdhëniet fare fisnore dhe familjare. Vërtet Allahu mbi ju është mbikëqyrës. Të nderuar vëllezër, e falenderojmë pafundësisht nga thellësia e zemrës Allahun xhalla xhelaluhu për të gjitha të mirat dhe begatitë që ne e ka dhuruar. Ato nuk kanë fund dhe nuk kanë të numëruara. Allahu xhalla xhelaluhu për këtë thot në Kur'an, thot: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse do të tentoni të numëroni begatitë e Allahut, mbi ju nuk i numëroni dot, sepse janë të shumta. Prandaj e falenderojmë për çdo të mirë që na ka dhënë. E mira më e madhe, e cila qëndron në kryet listës, është udhëzimi në fe, në këtë fe islame, ku njerëzit, të cilëve udhurohet besimi, ku besimi ka deportuar në zemrat e tyre, i ka ndriçuar ato zemra, dhe me ndryqimin e zemrave ka ndryquar gjithë qenën e tyre njerëzore, dhe i ka bërë ata të dinë dhe të njohin vërtetësinë e kësaj bote dhe vërtetësinë e botës tjetër drejtë së cilës jemi nisur dhe që na pret. Kështu që ne shikojmë dunjan dhe botën me sy tjetër. Ata që nuk besojnë në Zot e shikojnë me sy tjetër. Kështu që është një begati e madhe të njohësh Zotin, të dish besimin e vërtetë, të dish vërtetësinë e kësaj bote, pse ka ardhur dhe ku do të shkosh dhe çfarë të pret në botën tjetër. Në muslimanët, elhamdulillah, këto gjëra e kemi të qarta. E falenderojmë Allahun xhaleshanu që na e bëri të mundur që këtë ditë xhumaje të jemi përsëri bashk përpara se të na vijë muaji Ramazan në këtë muaj Shaban. Këto xhuma janë xhumat begata. Gjumaja është zonja e ditëve të javës, siç e kemi thënë dhe herë tjera. Është dita më e mirë në të cilën lind dielli, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul jumu'ah.
dita e gjuma. Nuk është vetëm dita më e bukur dhe më mirë në cilën del dielli, po është dita në cilën ka kriju Allahu Gjeleshanuhu Ademin alejhi selam, ka krijuar xhenetin, dita në cilën e ka futur në xhenet, dita në cilën ka dalë nga xheneti Ademi alejhi selam, dhe ditën kur ka vdekur, dhe në ditën e gjuma do të bëhet dita e kiametit. Është ditë e shënuar gjumaja për besimtarët. Është një ditë ku ne përfitojmë, mlidhemi, të bohemi, për hirtë Allahu Gjeleshanuhu, për të bërë këto obligim, për të marë energjit e reja, për të këshiluar me njëri tjetrin, me fjallet e Allahut dhe hadithet e profetit Muhamed salallahu alejhi wasallam. Vëllezër nderuar, ne jemi në prag të muajt Ramazan. Disa ditë na ndajnë nga muaji Ramazan dhe në hutbën e kaluar folëm për mënyrën se si duhet ta presim Ramazanin. Folëm disa prej tyre dhe lam disa prej tyre për këtë hutbë. Nga gjërat e mira të cilat duhet i bëj besimtarit musliman para se të vijë Ramazani për të treguar një shenjë të mirë, për të treguar që ai vërtet po përgatitet, po hedh një hap, që është një shenjë mirë që të regonë sa i po e pret me gëzim dhe me padurim muajin Ramazan, është dhe largimi nga gjunahet. Largimi nga gjunahet dhe pendimi tek Allahu Gjelle Gjelalu. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ti po e pret Ramazanin duke u penduar. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ti do të lahesh, të pastrohesh nga të gjitha gjunahet dhe mbetjet e tyre. Sepse pendimi i sinqert është ajo gjë që e bën besimtarin që të lahet nga të gjitha gjunahet. Të fshihen të gjitha gjunahet në pendim të sinqert. Nëse zbatohen gjatë pendimit, kushtet e pendimit, që ai të jetë i sinqert, për njeriu kur pendohet i drejtohet madhit Zot për falje dhe pendim, lutja ti i tjetë e sinqert, dhe zemrat i dinë Allahu Gjeleshanuhu, kush është e sinqerta dhe kush është një lutje për të kaluar radhën, ose jo dhe aqë e sinqert, ose ajo që nuk është e sinqert fare. Kështu që lutja, kërkimi faljes dhe i pendimit të kallahu Gjelle Gjelaluhu me sinqeritet, kur ne tregojmë sinqeritet, kur ne e urrem, ose i urrem, gjunahet që kemi bërë më parë, për cilat kërkojmë falje dhe pendohemi, dhe kushti i tretë, duke i premtu Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe vetes tonë një kohësisht që nuk do të kthehemi më të këto, to janë tre kushtet kryesore, të cilat nëse plotësohen në kërkimin e faljes dhe pendimit para Allahu Gjelle Shanuhu, ta dini se falja është garantume. Por këto kushtet nuk janë aq të lehta. Që të jesh i sinqert me Zotin është nuk është e vështirë. Por dy kushtet e tjera që ti ta urresh mëkatin, nëse je i sinqert me Zotin do ta urresh mëkatin. Nëse do të premtosh të madhit Zot që ti nuk do të kthehesh më tek gjunahu, tek mëkati, kjo mundet, por prapë është e vështirë se njeriu nga natyra e tij është mëkatar. Nëse plotësohen kushtet të treja, edhe një kusht i katërt, ku në qovë se një gjunah që e ke bërë, ka të bëj me të drejtën me hakun e tjetrit, duhet t'i kërkosh halalin dhe tjetrit, sepse Allahu Gjeleshanu të falë, për hakun e tjetrit nuk ta falë. Në ditën e gjykimit, ne kemi dëgjuar hadithin e personit të falimentuar në ditën e gjykimit. I thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shokve ti, o shokët e mi, a e dini se cili është i falimentuari? I thanë, o i dërguari Allahut, i falimentuar është ai person që nuk ka dy grosh në xhep, nuk ka dy pare në xhep. I thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i thot, jo, nuk është ai person. I falimentuar nga ümmeti im është ai person që në ditën e gjykimit do të paraqitet para Allahut xhelle xhelaluhu me punë të mira, me namaz, me agjërim, me shumë punë të mira, por që dikë e ka sharë, dikë e ka ofenduar, dikë e ka goditur, dikë ka marrë nga pasuria e tij me të padrejtë, dhe të gjithë këta do t'i vërsulen ditën e gjykimit.
për t'ja marrë të mirat, sevapet e punëve të mira që i ka bërë në dunja, deri sa të ngelet pa hiç. E kur të ngelet pa to, do t'i japin nga punët e këqija, nga vetja e tyre, deri sa Zotë në ruaj, si shtot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, do t'a marrin me lajket e do t'a tërheqin për në zjarën e gjenim. Zotë në ruaj për kësaj. Prandaj o vëllezër, duhet të kemi kujdes që ky fllad i mëshirës së Allahut xhelleshanu që do të vijë siç vjen fllati pranveror, është fllati i Ramazanit, fllati mëshire prej Zotit, do t'i kapi të gjithë. Të gjitha ndjen aromën origjinale të Ramazanit, duhet që të pastrojnë veten e tyre nga mëkatet dhe mbetjet e tyre me qëllim që ta shijojnë dhe ta ndjejnë aromën sa më mirë dhe ta shijojnë atë këtë aromë dhe t'i kapi ky fllati mëshirës Allahu xhelleshanu. Për këtë arsye, një nga gjërat e tjera që duhet bëj besimtari musliman në prag të Ramazanit, të përgatitet nga ana e davetit. Çfarë do thotë nga ana e davetit? Shumë njerëz ndoshta nuk e kuptojnë. Davet do të thotë që të ftosh njerëzit e tjerë në fenë islame, por përderisa jemi në prag të Ramazanit, të bëhemi sebeb të ftojmë njerëzit e tjerë që të agjërojnë Ramazanin. Një nga gjërat e bukura dhe shenjat e mira që tregojnë që besimtari musliman është duke u përgatitur, jo vetëm që përgatit veten e tij, por bëhet dhe ftues për të tjerët, që mëshira e Zotit tjetë gjithë përfshirëse, të përfshi një numër shumë më të madhë pra se sa që janë agjëruesit që agjërojnë vit për vit. Pra të bëjmë i sebeb dhe për tjerë. Tu asqarojmë e tyre që Ramazani është muaji i mëshirës, i faljes, i amnistis hyjnore ku do të falen njerëzit, do të hiqen nga listat e xhehenemit e do të shkojnë në listat e xhenetit nëse do të agjërojnë. Do t'i thuhet njerëzve që ky muaj është muaj mirësive që do t'i dhurojë Zoti në dunja dhe në ahiret. Shpërblimet madhështore që ka ky muaj, mëshira e madhe e Zotit që vjen në këtë muaj, nata e kadrit dhe shumë gjëra të mira që ka Ramazani për faljen e gjunaheve. Dhe ndikimi që ka Ramazani në përmirësimin e jetës njerëzore në këtë botë, para se të shkojmë në ahiret. Të bëhemi sebeptar për mirë, t'i ftojmë dhe të tjerët të agjërojnë Ramazanin, duke shpërndar kalendarët, kanar kalendarët, fletushkat, broshurat që flasin për mirësinë dhe shpërblimin e muajit të Ramazan. Kur ulemi ne në për ato kafenet, se tashmë është bërë traditë, shqiptarët nuk rinë dot papir kafe në mëngjes. Kur ulesh, ulesh me një shok, me një mik, e fton atë, i jep një kalendar për agjërimin, një broshur që tregon për agjërimin, për sevapin, për mirësin, për vërtetësinë e kësaj bote, pse na duhet agjërojmë, pse duhet t'i lutemi të madhit Zot, falemi të agjërojmë e tjerë, çfarë na pret? Pra duhet të bëhemi sebeptar për mirë. Dhe kjo është një shenjë mirë që tregon se ne jemi përgatitur. Dhe diçka tjetër. Në qoftë se ne e dim të mirën e Ramazanit, çfarë mirësie të madhe ka, çfarë shpërblimi të madh ka, sa që i madhi Zot nga 8 dyert e xhenetit, njërën derë e ka quartur dera Rajan që do të hynë vetëm agjëruesit. Kjo derë, Rajan, ka një emër të veçantë, Rajan. Dyert e tjera, Allahu Xhelashanu u ka vënë emra. Dera e namazit, dera e gjihadit, dera e një adhurimi tjetër, pra çdo adhurim ka një derë. Kanë emra si pas emrave të adhurimeve, kurse dera Rajan është e veçantë. Dhe me që është e veçantë, tregon për veçantin dhe pozitën e veçantë që ka muaj Ramazan tek Allahu Xhelashanu. Vëllezër, nëse besojmë vërtet dhe jemi besimtarë të mirë, të mos mendojmë të shpëtojmë vetëm vetë. Shpëtojmë familjet tona dhe njerëzit tanë të afërm. Ha? Ja e juhe ledhina amenu, ku enfusekum, wa ehlikum nara. O ju që keni besuar, shpëtoni vetë vetë tuaja, por dhe familjet tuaja nga zjarri. Pra mundoni të bëni sebeb për mirë, për shpëtim.
Një gjë tjetër vëllezër që do ta kemi parasysh për agjërimin, me që jemi në prag të muajit Ramazan, duhet mundohemi të përgatitemi që të përmirësojmë niyetin ton. Çfarë do të thotë fjala të përmirësojmë niyetin? Niyetin ton, qëllimin ton. Përse po e agjërojmë? Agjërimi në fakt nuk bëhet për qejf. Agjërimi bëhet vetëm për hir të Allahut xhelal shanu. Faktikisht agjërimi si agjërim, si obligim dhe si rit fetar, si ibadet, është një nga ibadetet që nuk mund bëhet për njëri tjetër ose për diçka tjetër përveç Allahut xhelal shanu. Pse? Sepse në thelb agjërimi është adhurim i fshehtë i zemrës. Një person që nuk ka ngrënë dhe nuk ka pirë dhe ka zbatuar dhe është larguar dhe nga gjërat e tjera të cilat nuk i pranon agjërimi, ky ritual, ky obligim, kush mund ta dallojë në pamje të parë një person të tillë me atë që ka ngrënë? Askush. Vetëm Allahu xhaleshanu e di që ai s'ka ngrënë dhe s'ka pirë. Dhe ai mundet hajë dhe të pijë qoftë edhe fshehur azi, por nuk e bën. Pse? Se e din që i prishet agjërimi. Edhe nëse do të shfaqet në sytë e njerëzve si i agjërueshëm. Kështu që është një ibadet i fshehet. Ndaj dhe do të kemi kujdes, përmirësimi i niyetit është para Ramazanit, që ne këtë agjërim ta bëjmë për hir të Allahut xhalla xjalaluhu, e të mundohemi ta largojmë nga çdo lloj syefaqësie dhe ibadetet e tjera që do të bëjmë në muajin Ramazan. Vlezër dëruar, diçka tjetër që do të kemi parasysh para se të hyjmë në Ramazan, që ta fitojmë paketën e Ramazanit. Ramazani është një paketë ofertash. Keni dëgjuar për ditë dëgjojmë televizor, paketë ofertash. Oferta këtu, për vitin e ri, pas vitit të ri. Para Ramazanit, gjatë Ramazanit, pas Ramazanit, për Bajram. Oferta gjithandej. Ne kemi një paketë ofertash, po që i kemi është paketë me oferta nga Allahu xhaleshanu. Është janë oferta reale. Nuk janë është vërtet është sezonale, po është një paketë reale, të cilën nëse do ta zbatojmë agjërimin, do ta bëjmë ashtu siç duhet, do të përfitojmë realisht nga kjo paketë me oferta hyjnore nga Allahu xhaleshanu. Që janë fitimi i mëshirës, falje gjithë mëkateve, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga Ramazani në Ramazan do të falen mëkatet përveç mëdhajave që duan pendim veçantë, amnistia hyjnore, përfitimi dhe përgatitja e vendeve në xhenet për agjëruesit, dera Rayan, nata e kadrit që është më e mirë se sa 1000 muaj dhe dita e fundit e Ramazanit për cilën pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë që do të jetë falje si puna e punëtorit që merr shpërblimin e tij pas punës. Të gjithë këto oferta duhet t'i fitojmë vëllezër. Mos i lëmë që të na ikin. Kështu që t'i fitojmë këto ka dhe një kusht. Zemra jon duhet të jetë e bardhë me njëri tjetrin. Çfarë do të thotë e bardhë me njëri tjetrin? Të mos kemi urrejtje për njëri tjetrin. Të mos kemi grindje dhe mëri me njëri tjetrin. Çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kur ngrihen punët, ditën e hënë dhe ditën e enjte, ose kur ngrihen punët në muajin Shaban, kemi treguar, ka thënë do të ngrihen punët përveç atyre personave që i mbajnë mëri njëri tjetrit. Është përmendur në hadith, saktë. Prandaj mëria që mund të kenë njerëzit me njëri tjetrin, sidomos muslimanët midis njëri tjetrit, është një pengesë paraprake që ti të futesh dhe të fitosh ofertat. Në rregull? Kështu që duhet kemi zemrën e bardhë të rregullojmë dhe marrëdhëniet me njëri tjetrin. Duhet kemi kujdes vëllezër para Ramazanit, gjatë Ramazanit dhe pas Ramazanit, po si përgatitje para Ramazanit, duhet që kemi kujdes për obligimet e tjera. Tashti shumë njerëz thon po na vjen Ramazani, do agjërojmë, do bëjmë iftare, syfyre, do falim teravit, por faktikisht një pjesë po ti shikosh, nuk janë të rregullt në faljen e 5 vakteve në ditë. A mundet të jesh i rregullt ti me Ramazanin
Në qofë se një obligim ditor që e ke 5 herë në dit nuk i e regull me të, si mund të tjesh në regull me Allahun Gjeleshanu një herë në vit? Përndaj, përgatitja jote, para se të vi muaj Ramazan, duhet filloj edhe me obligimet e tjera që janë namazi dhe gjërat e tjera që janë obligimet ditore. Dhe gjëja tjetër që kemi përmendur, kemi zgjedhur ta përmendim këtu vëllezër, është njeriu duhet i bëj llogarinë vetes. Para se të fillojë Ramazani, i bie që tash është koha, periudha, muaj Shaban, duhet që njeriu të bëjë një përmbyllje. Kush është përmbyllja? Është bilanci që e kemi përmendur edhe një herë tjetër. Bilanci siç bëjnë firmat, kanë ekonomistin dhe i bën bilancin. Sa ka fituar, sa ka humbur, hyrje, dalje, shpenzime e të tjera, fund fare del fitimi, sa kanë fituar, kaç kanë fituar ose kanë dalë me humbje minus. Edhe besimtari musliman duhet t'ia bëj bilancin vetes tij. Nga Ramazani kaluar, kur e mbaroi, deri tash çfarë ka bërë? Ka bërë vetëm punë të mira apo ka bërë vetëm të këqija apo i ka përzier dhe të mira dhe të këqija? Dhe nëse i mban mend bën një bilanc thot kam dalë me fitim thot apo me humbje. Sepse aty e kupton. Dhe do zbatohet në ditën e gjykimit. Fjala e Allahu xhaleshanu thot fa wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'eeshatin radiye. Ai që do ta ketë peshorën e punëve të mira të rënda, do të peshojë më shumë punë të mira, do të shkojë në xhenet. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ai që do të ketë punë të mira të lehta, do të ngrihet lart dhe të rënda do t'ja ngrejnë, do të jenë më të rënda. Ai thotë do të përfundojnë në zjarr, në humner. Zoti na ruaj. Prandaj duhet bilanc. Gjëja tjetër dhe fundit që kemi për sot është jo nga rëndësia e vogël që ka, por është më e rëndësishme nga gjitha, që të mbahet mend dhe të jetë freskët. Besimtari musliman dhe muslimanët përgjithësi duhet të qëndrojnë largë shirkut dhe llojeve të tij dhe bidateve të ndryshme të cilat nuk bëjnë asgjë tjetër veçse t'i fshin punët. Shirku i madh është të nxjerr fare nga Islami, po ka edhe shirk të vogël që t'i fshin punët. Ti punon, fal namaz, agjeron Ramazan, bën shumë punë të mira, shirku, ortaku, ortakria që i bën Zotit t'i fshin. Shirku i madh të nxjerr fare nga Islami, nuk quhen fare që ke bërë punë, siç janë të besosh në vendet e mira, në varrezat, tek magjistarët, e shumë gjëra tjera, ti lutesh xhinve, me laikeve, të vdekurve, njerëzve që i quhen evlia dhe shumë gjëra të tjera. Duhet bër kujdes me këto, sepse nuk na quhen punët. Ose do ju përmend një fakt praktik. A keni vënë re që kur ndodh një vdekje, një xhenaze, shkojmë, kam vënë re një fenomen të çuditshëm që thërrin një pulë dhe e hedhin përpara arkivolit ose përpara xhenazes. Jam interesuar dhe kam pyetur për këtë dhe kam thënë që e bëjnë këtë me qëllim që të mos ketë vdekje të tjera tek ajo shtëpia. Shikoni sa budallallik i madh tek njerëzit që nuk kanë besim tamam siç duhet, që nuk janë thelluar besim. Po ta bësh këtë punë, ti beson se kjo veprim që bëre ti do ta ndaloj vdekjen. Po kush e ndalon vdekjen që e ka caktuar i Madhi Zot? A ka fuqi në botë? Forcë, sado i fortë je dikush prej krijesave që të ndaloj kaderin e Allahut, vdekjen që e ka caktuar, kjo është gjuna i madh. Nëse bën një veprim tillë, mora si shembull, fjala vjen, nuk do të vrin punët e tjera. Kot falesh, kot agjeron. Prandaj një nga gjërat kryesore është largimi nga shirku dhe nga bidatet që nuk të bëjnë që ti të mos kesh dobi as nga besimi, as nga punët e mira pas besimit. Mesazhi im i fundit për ne që jemi këtu brenda dhe për ata që na dëgjojnë jashtë xhamis, sepse jemi me artopolant, është që ky agjërim që ka bërë obligim i madh i Zot, që e ka përmendur në ajetin kuranor dhe ka thënë ja e juhe ledhina amenu, kutiba alejkum usiamu, kama kutiba ale ledhina min kablikum, la allekum të të takun, i është bërë obligim agjërimi juve, ashtu si që ka qenë obligim për popujtë më parshëm. Ky obligim
nuk është vetëm për ne. Ka qenë dhe për popujt e më parshëm, çfarë do të thotë? Do të thotë që të gjithë kanë agjëruar dhe ka qenë traditë e profetëve për agjërim, që do të thotë që është një rit fetar i përballueshëm nga njerëzit, sepse të gjithë popujt kanë agjëruar, nuk është diçka e re, nuk është diçka e rëndë, nuk është diçka që po e provojmë për herë të parë, por gjithë njerëzia dhe popujt e më parshëm e kanë provuar, kështu që agjërimi është i lehtë. Lum ai që e bën jetin për të agjëruar dhe fiton sevapin e agjërimit, dhe i mirë ai do të jetë që nuk e kupton rëndësinë e agjërimit e Ramazanit dhe braktis atë. E lusim Allahun xhaleshanuhu që të na forcojë në këtë besim, të na bekojë këto ditët tona të muajit Shaban, e të na bëjë që të mbrojmë muajin Ramazan, të na furnizojë me besim, me durim, që ta përballojmë agjërimin siç duhet, me punë të mira, me agjërim, me namaze, me lutje, me lexim Kur'anit dhe shumë punë të tjera të mira. E lusim të madhën Zot që të na dhurojë mirësi nga ana e tij në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe së fundi e lus atë për falje dhe mëshirë për veten time, për ju dhe të gjithë besimtarët musliman kudo që janë, ndaj luteni atë dhe kërkoni falje prej tij, se vetëm ai është falësi dhe mëshiruesi absolut. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala khairil anami wal mursalin, nabijina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala nabiyyina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma irda anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة.